Teksa ka hapur dyert e mortit mes dhimbjes për të afërmin e humbur, familja 26 vjeçari të vrarë në Dhërmi paralajmëron vetëgjyqësi në rast se autorët e krimit nuk do të ndëshkohen nga drejtësia. Teksa tregojnë për shokun që pësuan kur morën vesh ngjarjen rënd nga mediat. Familjarët e Denis Vyshkës shprehen se nuk u kishte krijuar asnjëherë probleme dhe nuk ishte ankuar për punën sezonale që bënte në bregdetin e Jugut. Pas nuk e lëri diri që i fusi dorën xhep njëri dhe të marrë lehtë. Kjo akuzë mund të ngjej të ndaj atij dhe nuk e di, ata din. Po s'ka, nuk as bëhet fjalë fare. Ç'duhet fshehë asisten. Policia duhet të gjerë gjithë ndrit. Nëse ka shtet, nëse ka drejtësi, duhet të merren 24 orë, duhet dalë çdo gjë ndrit. Që edhe familjarët të dinë çka pat. Nga sa erd. Morrin familjarët me kështu, rrin, s'di ç'të bëj ose vetëgjyqësi. Ka rreth 3 vjet që vete mujtë vesh, kur është të sezoni pushimeve të... Denis Vyshka ishte punësuar në lokalin në Dhërmi që prej 1 gushti 2014, por a i shkonte prej 3 vjetë çdo sezon veror në jug të vendit për të përfituar disa të ardhura më shumë. Denis ishte djali vetëm dhe kishte 2 motra. Familja Vyshka hapi që dje dyert e mortit dhe në orën 16 Denisi u përcoll për në banesën e fundit. Të shokuar janë edhe banorët e lagjes që i njihnin viktimën, të cilët jashtë kamerës thonë se ishte një djali urt dhe me ndërgjegje se edër të madhe.